Hello. Hi, Niels. Here in Pristine. Besoj që edhe në krejt pëse kemi ardhë. Sot është e hënë, dje kemi ardhë në Romje. Tash kena me shku, një herë për dollim pa lidhje. Tani kena me shku të Linda, të facial amë, me bo busht. Edhe njësë është operimi. Menzi për pres, amë që kushtutet. Për tutët që jetë pa grua. Po bëjmë. By the way, në zaj e fejës ose di që këtë më keni lypë me po. Tamën se ku marë se e guri për më dhe vetë tutë me më së përprishim. Ta shë jemi në lëgje, që që thira të ke lëgje? Lëgje spitalit. Lëgje spitalit, se unë nuk i di bashkë një lëgjet. Edhe të në kënë kam një mojë me veti. Bye! Që pikë duhet me një krepë pak edhe vetëllat. Kem pak tu shëtit. Kemi pas një dalja si qift iri, se përna shkeqkere. Sa po i martuar. Edhe ta shpushkom të Linda. Ose facial amë. E bol boost. Haro përimit. I'm so excited. E burë jam qërës po jam. Ok, Prishtina, ulp janë. Këto është e sara ne bëni duna. Dhe me thonë këtë të fajstari është Linda ose facial amë. Më të është ora 6:30, më nëjë. Edhe... Let's go! It's not very hard to kill. Pause, zazu. Me në gjerë jam. Hello, mjë mëngjesi njërës. Sot është ajo ditë që kam e përhullën operacijën nuk është që për tupë nëse diqka. A më thjeshtë për më interesën se s'ka kam e ndohën në operim. Me më t'i kisha thënë vjekit bënë të nkuën video. Se unë e prekëtin me gjonëme nuk kërë ditë në.
Edhe, po, by the way, dje kur jam kon të linda, nuk i kam bërë buzë, se mjeki ka thonë, mos u bëni herë se nërshitojte në dhe buzë, mas operimit, edhe kështu që i kom bërë vetë në muzët. Si, nuk është që i kom posë pa tjetër, ama thjeshtë prej operimit në shtiftyra pa ku më bjenë, edhe, why not? Unë gjithmonë jam për me provu gjona të reja. Oh my god. Halja s'po më me besu që ondrat e mija do realizohen. Nuk kam fjallë. Ju marrë me veti, në pyti është Kavaja Hospital, të mjeki Bili Thaqi, që është dhe qka, dhe qka moj ka me bo video, qka ju, shnoshë. Pajat. Në kapa më më dhe. A më kikap. Nuk e di a kam pikëzimi të pistuc. Nuk e di. Hi. Ok, njërës me kanë marë gjokin. Do këtë kofna me pak gjak, pak gjak. Nuk e di që shtu. Tani me kanë shua po apet këtë nëllët. Këtu s'kanë mujtë me mandirë. Edhe EKG-n, edhe vishin, analizat e vishit, edhe... Edhe këtë mi pojnë këtë analizat, këtë kompletan e hinë në përëm. Që më në e? Haj njerës. Operimi ka zdojt në është i 4 orë, o më ja ka vlit, pak e këm njës me ojt, kjo kërë gjokit, qëto përshë për ti që ka kam zë.
Oh, so mirë po dhina his sense të mojnë, sem. Që kjo ke ljoti, a thëm. A, këta jodin ka më kanë pasru këtyrën. Shumë nice. Hi njerëz, ta është ta kom dalë prej spitalit, kjo është spitalit. Dhimbje është 0.000000.0001% s'kam. Dhe vetëm që kam i marrë do terapia, do ta kapsula dhe injekcija, po 5 herë, jo 5 ditë. Tanën kam me 22, do më thonë mas 5 ditë. Kam marrë mi hek tamponat, mas 3 dite kam hek gipsin dhe një vajzë perfekt ka dalë këto. Ma, që që shdo këtë, nuk jo majtë aqëm, një shoj që u konë me mu që atë shumë patajtë. Uve që kësy është zë, që të mrena edhe qëto, që kësy s'peshop i dilët, a kam zë? Pak e pasam, që s'peshop i dilët. A mo jam të li, perfekt. Edhe bëbin të me kam këto. Kjo më ka rujtë të natën. O, shumë për mu kesh kërkur. Pak jam, tash më. Okej, haj njerës. Sot është dita 2, dhe me thonë sot është e 8, nëse nuk ka bëj. Edhe jam 8. Ama apet i kom najt gati vetit, po më daj i kom hangër ananas, i kom pi barnet dhe i kom marrë një lekci në kuk. Shpresa që po më nini, që ta kom po me qaj. Shpresa që po më nini edhe that's it. Shihemi në video në tjetër, në ashtë të video tjetër ka me kondi qka si vlog ose update. Mas 5 dite ka më shku mi hek tamponat, mas 3 dite ka më hek gipsin edhe that's it. Edhe nuk kam heq, absolutisht heq, nuk e di pse. Me siguri kam barnat e forta edhe ose veto që është të puna për mos me mëllimt. Edhe nuk i kam të shumë dhe gjusët edhe zani, s'po mdel që është duhet. Shpesoj që po më dëgjoni mirë edhe that's it. Love you. Bye.